ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. Tëndëruar dëgjues të radios 24, ju përshëndesim me përshëndetjen më të mirë islame. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Jemi në vazhdim e emisionëve fetare islame në që transmitohen çdo të hënë të mërkurë dhe të premte në Radio 24. E për këtë falënderimi i takon Allahut subhanahu wa taala që po na mëson, që po na mundson në vazhdimësi të jemi me ju në muajin e madhërisëm të Ramazanit, duke qenë gjithmonë prezent dhe duke ju përgjigjur dëgjuesve tan, vëllezërve dhe motrave tona besimtare në mënyrën më të mirë të ndryshëm me hoxhallarët tanë të nderuar që i kam gjithmonë në emision, hoxhën tonë të nderuar Usame Morina dhe po ashtu hoxhën tjetër tonë të nderuar Rushdi Buzukun që janë mëse aktiv në ligjeratat të ndryshme dhe në përgjigjen e pyetjeve nga ana juaj. Të nderuar dëgjues, unë para se t'ju bëj me dije se për çka hoxhallarët tonë të nderuar do të flasin sot apo cilat janë ligjeratat, temat e ligjeratave, unë ju kujtoj se ju mund të jeni pjesë e këtij emisioni kontaktiv në Radio 24 duke e parashtuar pyetje në 044-400-920. Pra edhe njëherë, ky është telefoni që do të vlej për të gjithë dëgjuesit tanë që dëshirojnë të jenë pjesë e emisionit. Në pra edhe njëherë, 044-400-920, parashtron një pyetje çka do që ju intereson në lidhje me fenë islame. Sepse për aty janë hoxhallarët tonë, pikërisht për këtë janë hoxhallarët tonë të nderuar të flasin, pra për fenë islame, për të gjitha problemet, për të gjitha ato që ju intereson juve. Sot hoxha ynë i nderuar Usame Morina ka për të folur për vlerën e 10 ditëve të fundit të Ramazanit, ndërkohë hoxha i nderuar Rushdi Buzuku ka për të folur për rrezikshmërinë e përqeshjes me fenë e Allahut. Pra, me lejoni të bëjmë dije sepse kjo çështje, pra talja me fenë e Allahut është një problem shumë serioz në gjithë territorët shqiptare dhe për ditë se rrezikshmërinë mbi fenë, talin mbi fenë Allahut do të fletë pra hoxha i nderuar Rushdi Buzuku, cili do t'ja jap fjalën që tani, duke mos humburgoj të vazhdoj me ligjëratën. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فلندريم إذا لندريم التقوين الله تلرت صور درس السلام إذا بشن ديتت يدرغوي محمد عليه الصلاة والسلام فميل استي شوغتي إذا جهت سلت أنديكم روغنتي إذا باسوينا دير ديت نجكيمت دشموهم إذا دكلاروهم سنو كمريتانا سخشتا ضروت متدريت بس الله تلرت صور إذا شتو دشموهم dhe deklarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i tij, dhe i cili njeri që meriton vetëm pasimin dhe askush tjetër. Padyshim që tema jonë e sotit është shumë me rëndësi të madhe, nga se siç e thekë edhe moderatori, janë prapër lajme të ndryshme dhe janë prapër njerëz të cilët e përqeshin fenë Allahut të lartësuar në trojet tona, e bën hajgara me fenë Allahut. Dhe kësisoj, ata nuk e din rrezikshmërin e kësaj, nga se kjo rrezikshmëri i hedh ata nga rrethi islamit, apo largohen këta persona nga rrethi islamit me përqeshjen e fesë Allah të lartësuar. Andaj do të shqelojmë këtë tem shumë të ndishme të këne, do e shqelojmë në disa qështje. Spari, do të ndalemi dhe
tek dispozita atyre të cilët përqeshin fejnë Allahot, apo talën me fejnë Allahot, apo bëjnë hajgarë me fejnë Allahot, se qëfar dispozite kanë në islam këta njerëz, pastaj do të diskutojmë rreth pendimit të këta njerëz. Më thonë, se në qëfë se pëndohen, a prenohet pendimi i tyra apo jo, dhe do të diskutojmë rreth disa mënyrave se si bëhet përqeshja me fejnë Allahot të lartësuar. Kjo pra është prej gjunaheve më të mëdhaja, me kesh apo me bëhaj gara me fejnë Allahot dhe me pejgamberin e tij, me librën e tij dhe me muslimant, është prej gjunaheve më të mëdhaja dhe është prej gjërave të cilat e qesin njeriun, e qesin njeriun nga islami. Andaj njerëzit duhet kenë kujdes nga se përqeshja me fejnë Allahot, si që të seku me qëtë njeriun nga feja islame, edhe në qëfë saj pas taj të cëjo musliman, nga se po të bësh hajgara me fejnë Allahot, ke bë hajgara me Allah në lartësuar dhe me pejgamberin e tij dhe me gjithë besimtarët, andaj kësisoj duhet kemi kujdes. Është pyetur dietari i njohur Sheikh Fauzani rahmetullahi alayhi ose hafidhullah, është pyetur rreth kësaj çështje se çka do të thotë, do të thonë, për çështën e fenë Allahut dhe se çfarë shembuj mund të na ndodhin me fenë Allahut, se si ai e komenton këtë gjë. Thot se në qofë se njëriu e qesh dhe bën talje me fejnë Allah të lartësuar, dhe para kësaj dispozitat i ndanë se feja Allah të mund të përqeshet në mënyrë dretë për zrej, dhe më thonë istizaun sarih, dhe më thonë me përqesh fejnë Allah dretë për zrejti edhe anash, dhe më thonë mënyrë të tërthora zi me bajgare me fejnë Allah të lartësuar. Ky thot se me bo talje me fejnë Allah të lartësuar dhe me thënë se Kur'ani nuk është, dhe më thonë, liber i cili mund të gjygohet me te tash, por është liber i shekullit të kalum, apo është liber i shekullit të mesëm, e kështu më radhë, kjo njeri mund del për i feja automatikisht, dhe përqeshja ndaj grave muslimane, përqeshja ndaj motrave muslimane, përqeshja me fejnë Allah, duke thënë se islami ja u hën hakin grave, islami e lejon martesën me katër gra, islami e bën këto, islami e bën ata, thot kis ky njeri vetëm se ka bërë përqeshje me fejnë Allahot, ka bërë përqeshje me fejnë përgjithsi, dhe ka bërë përqeshje dhe ka bërë talje ky njeri me fejnë dhe me besimin e drejt në Allah në lartësua. Andaj, aj i cili bën hajgara me fejnë Allahot, aj i cili i përqesh musliman të rrugës duke ka përqyër, i përqesh musliman të cilët janë duke agjeru dhe cilët janë duke falë, cilët munohen me praktiku fejnë Allahot në përgjithsi dhe bën përqeshje me ta, qoftë në mënyrë të drejtë për drejt, qoftë duke ba i sharet me dorë apo me sy, ky njeri vetëm se ka hy në ato 10 dispozitat të cilat, apo 10 qështjet të cilat e prishin komplet fejnë Allahot të lartësuar. Andaj, du të kemi kujdes dhe du të kemi kujdes shumë se qka po flasëm, nga se Allah i lartësuar në atërgon për ta njerëz. Për ata të cilët bëjnë hajgara me fejnë Allahot, në të regën në Kur'an, ku thot se, jahlifune billahi ma kale, wa laqad kale, kalimet el kufri, wa kefaru ba'de islamim, wa hemmu bima lem janalu. Allahu i lartësuar, në të regën fërt mirë, nga se kjo qështje, përqeshja me fejnë Allahot, është prej gjërave që i përgjason munafikut, dhe është prej munafikave, apo prej hipokrizis më të madhe, që ndodhë është përqeshja me fejnë Allah të lartësuar. Andaj Allah i lartësuar e tregon në surën Tawbe ajeti 73 këtë gjë, ku thëtë se ata betohen së nuk kanë thënë asgjë, e në vërtet kanë thënë fjallë të kufrit, fjallë të mosbesimit, dhe kanë dalë për besimit pasi që besuan, dhe u përpoqen të ambysin për nga merin sallallahu alaihi wasallam. Këtu Allah i lartësuar në e tregon se si musliman duke shkuar në luftën e Tebukut, pejgamberi alayhisalatu wassalam ishte me ta dhe vazhdon rrugtimin e tyre. Munafikët e folën një fjalë të cilën e hidhrun Allahun e lartësuar dhe pejgamberin e tij. Dhe kësisoi erdhë lajmi te pejgamberi alayhisalatu wassalam se këta njerëz folën rreth kësaj çështje dhe u tallën me fejnë Allahut, u tallën me pejgamberin e tij. Allah i tha dhe u përpoqën që ta mbysin pejgamberin alayhisalatu wassalam. Allah i lartësuar javqet në pah këto rana, këto gënjeshtra, këtë talje që bënën me Allah dhe fejnë e ti, dhe thëtë se
Ata betohen ty Muhammed se nuk kanë thonë asgjë. Mirë po me të vërtetët ata janë të cilët u tallën me fejnë Allah dhe dulën prej besimit pasi që thanë që besojmë Allah dhe pengamberin e ti dhe u përpoqen të mbysin pengamberin. Mirë po Allah i lartësuar është i cembrun pengamberin e ti. Ajeti tjetër ku Allah i lartësuar disa jetë në surën në mutafifin e vërtetojnë këtë gjë. Ku thotë Allah i lartësuar innel ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رآهم قالوا إن هؤلاء لضالون الله لرسور برقنا شرطسن نكتو أيتة أتات تسلت وطالن مفينا الله ذا مبشتارت أتات تسلت دمضون مكتارت كانوا من الذين آمنوا يضحكون إبرتشاشت بسمتارت Thëtë dhe thanë, wa idhe marru bihim jetë e gamezun, edhe kur kanë kapërcyje, besimtarët rrëth tyre, ata kanë bo me isharet, me sytë e tyre, me durët e tyre, se se i përqeshin ata, wa idhe nkalebu ila ehlihim, nkalebu fakihin, edhe kur ju në këthyje, të familjet e tyre, ju në këthyje të knasër dhe të gëzushun prej kësaj vepret keqë që kanë bo. Thëtë, wa idhe rrëhum kala inna ha ula ila dalun, nërsa kur i kanë po besimtarët, ka thonë qëri këta, që janë të rrugës të gabume, qëri këta të preshtit, qëri këta të devijumit e kështu më radhë. Sikur se me zbrit kjo ajet në kohën tonë, këtë Kosovën tonë, sikur se me zbrit kjo ajet këtë kohë, nga se shumë njerëz këtë kohë, flasin rrët besimtarve, i fyjnë besimtarë, kur ka përcej besimtarë rrët tyre, për qeshin me ta, thonë shikoni këta njerëz, këta janë të shekullit 18, këta janë duke shku duke falën gjami dhe për qeshin kësisoj me besimtarët, A nuk e din këta njerëz rrezikshmërinë e përqeshjes me fenë Allah të lartësuar. Nuk e din se këta njerëz dalin komplet nga feja Allah. Andaj duhet kemi kujdes, nga se këto ajete, sikur se me vazbritur këtë kohë, Allah në e sqaron dhe thot se këta njerëz kanë bëhe garë me besimtarët. Këta njerëz, kur kanë kapërcyrë rrët besimtarëve, ja kanë bëhe me sy një tjetrit dhe me isharet se talljet e tyre që i kanë bërë me ta. Dhe kanë thonë se këta janë njerëz të devijuar me kështu me radhë. Kësisoj neve në ndodh në vendin ton, ku njeriu mundohet me majtë fejnë e Allahu të lartësuar, dhe mundohet me praktiku fejnë e ti, për qeshet në mënyrat të ndryshme, duke thënë se je bësë si filani, je bërë si filani, jeni të shekullit të kalium, e kështu me radhë. Këto janë gjitha për qeshet, Andaj të kemi kujdes nga se kësisoj dalmi nga feja Allah të lartësuar. Gjithashtu Allah i lartësuar në surën Tawbe ajeti 65 na tregon ku thotë se wala in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastehzi'un. Thotë Allah azza jall këtë ajet sikur ti pyetje ti o Muhammed ata thotë la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Thotë Këna thonë, këna bohaj gara, këna lujt. Thëtë, kul e billahi wa ajatihi wa rasuli, këntum të stehziu. Pejgamberi a.s. ju drejtohë, thëtë, dhe ju thëtë se, a me Allahun e lartësua, dhe me fjallin e ti, me Kur'anin, dhe me pejgamberin e ti, kini bohaj gara, mos kërkoni, thëtë arsëtim sëtë, nga se kini dalë për e fejes, pasi që kini besua. Ky ajet ka zbritur sebepi këtë ajeti është si që thamë me herat në luftën e Tebukut për nga meri a.s. ka qenë në luftën e Tebukut dhe një prej munafikve, prej hipokritve apo prej dyftyshave thot se i përqesh fejnë Allahot dhe sahabet e për nga meri a.s. dhe thot këta njerës thot nuk i shohim ndryshe vetëm se njerëz me barka të mdhaj, njerëz të cilët gjuhët e tënve flasin gënjeshtra dhe kur takohen me armikun janë të dëbt. E kishtë të përqëllim për nga mërën a.s. dhe shok të ti, në një sahabi, Aufi radiallahu anhu, e ndëgjën dhe me vrapon të këpër nga mërën a.s. mirë po Allah i lartësuar, e zbrit i shpallin të pejgamberi a.s. i tregoj para se me mri kjo sahabit e ka i vetëm se i mrit i shpallin pejgamberit a.s. thët pejgamberi pastaj thët kjo sahabit thët kjo njeri vrapoj të pejgamberit duke gënjuar
Dhe duke thënë se nuk kena thonë asgjë, nuk kum thonune, kum bo ajgare, kështu me radhu shtal. Pas taj për nga Mejra a.s. e citoj këta jet, e billahi, wa ajatihi, wa rasuli, këntum të stezion. Dhe ta me Allahun, për nga Mejrën e ti, edhe me ajetet e ti, me kurën e ti, po bëne ajgare, dhe të mos arsuetoni sot nga se, vetëm se jeni dalë prej fejes, pas asaj të cilët keni thonë se kemë besuar. Shekhul Islami Rahmetullahi Alej, Ibn Tejmije Rahmetullahi Alej, thët, Al-Istizau Billahi wa Ajatihi wa Rasulihi, kufrun, jekfru bihi sahibuhu ba'de imani. Djetari madhë Islamit, Shekhul Islami Ibn Tejmije Rahmetullahi Alej, thët, bërja hajgara me fejna Allahot, apo talja me fejna Allahot, thët, apo me librat e ti, edhe me pengamerën e ti, thët, është mosbesim, del njëri në kufër, bën mosbesim, del komplet për fejës, pasi që ka thonë, pasi që ka besu, dhe më thonë, për nga merën dhe pasi që është hynë islam. Dërsa imam Nevaviju, rahmetullahi alej, e shpekon një gjithë shumë interesant. Imam Nevaviju, djetar i madhe islamit, thëtë se, kur një njëri është gjynaqar, dhe e pin alkoholin, apo shkon mazgrave të huja, dhe bën zina, bën amoralitet, thot ky person në qoftë se duke pir alkoholin thot bismillah ose duke bërë zina, duke bërë moralitet thot bismillah, thot vetëm se ka dalë pe fejsa Allah të zëvgjel, nga se ka bërë talje me fejnë Allah. Kësisoje gjithashtu një prej djetarëve, Sheikh Selman ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab rahmetullahi alej, të regon dhe thot se thot ai i cili ka bëhë hajgara me Allahun dhe librin e tij dhe pejgamberin e tij, thot ka dalë në kufër, ka dalë po thot prej fejes, edhe nëse për hajgara ka bëhë këtë gjë. Thot walau hazilan lam yaqsud haqiqat al-istihza. Thot edhe nëse ka bëhë hajgara, vetëm nuk e ka për një me këtë gjë, vetëm për hajgara, thot ka dalë prej fejes pe Allah ta zotxhel mos i ka besuar. Andaj kjo gjë është shumë rëndësi. Shumë më rëndësi që të ceket, sidomos në vendin tonë, nga se njeriu në vendin tonë si besimtar jeton sikur se me qenë gurbeqar, sikur se me qenë i huj në vendin e vetë, nga se njerëzit rrethit të cilët e rrethojnë janë shumë të ashpër ndaj tij, duke e përqeshur ato si person, por duke e përqeshur njëkohësisht edhe fejën e Allahut dhe Allahun dhe pejgamberin e tij. Andaj i cili e përqesh fejën e Allahut ka dalë prej fejës, nga se përqeshja e fejës Allahut është prej 10 gjërva të cilat e prishin dhe rënjohsin islamin. Andaj duhet kemi kujdes që kurse si, kur e shoh me një njeri në rrugë që është prej muslimanve, apo një motër e cila ka mbules, mos ta përqeshim atë, mos tallemi me të, mos i thojmë se kjo merr parë dhe paguhet për shamin e tij, e saj. Ose ku një njeri, një djalë i ri i cili është kapur për feje dhe e ka lëshuar mjekrën, të mos tallemi me mjekrën e tij, nga se kësisoj tallesh me pejgamberin alayhi salatu wassalam, dhe kur tallesh me pejgamberin vetëm se e tall me Allahun dhe kësisoj del pe fesa Allah. Andaj duhet kemi kujdes. Nga se kjo gjë nuk është çështje e lehtë. Është pyetur dietari Muhammed Ibrahim rahmetullah alayhi thotë se thot ai person i cili tallet me mjekrën e dikujt dhe i thotë se të paskavon mjekra pala, thot a është prej dalmeve pe fes? Djetari thot qëfse e din vlerën e mjekrës që është në islam dhe e din se është tradit e pejgamberve, është tradit dhe obligim nga ana e muslimanit që pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e ka pas mjekrën, atër kjo njeri thot del pri fes më baj gare, nga se kjo gjë nuk është qështje e lejt, nga se kjo gjë pejgamberi alejhi dhe sellem e ka bajt, gjithë pejgamberët e Allahut kam pas mjekrë e kështu më rap. Andaj qështja nuk është e lejt. Bërë e hajgare, talja me fejnë Allahot, nuk është qështje e lirë, është qështje të cilën e qëtë njeriu nga islami dhe jetë prej atyre të cilët ndoshta jetoj në kufër dhe vdesin në kufër dhe jenë prej banorve të gjehnami për gjithmonë. Andaj du të kemi kujdes, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për atë personi cilin nga goja e ti dalin fjalë të cilat nuk i avnon veshin dhe nuk e vnon gishtin e ti para se me folë, thot në një hadith si që e transmiton Imam Bukhariu dhe Muslimi nga Ebu Hurajra radiallahu ta'ala anhu, ku thot se ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam,
وإن الرجل ليتكلم بكلمة ما يتبين ما فيها يهوي بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب. Thot pejgamberi alayhis salam në këtë hadith, thot më të vërtetë thot njeriu fol me një fjalë thot dhe nuk ia vën veshin asaj dhe nuk mendon se çka po flet, thot futet në xhehenam thot për këtë fjalë thot në thellësinë që është më e gjatë sesa mes lindjes dhe perëndimit. Andaj duhet të ketë kujdes besimtari që mos të flet pa mendu, nga se shumë herë kem përsëritur hadithin e pejgamberit alayhis salatu wassalam ku thot se ose fol mirë ose hesht. Nga se besimtari nuk fol keq, nuk i rëndon tjert me fjallin e ti. El muslimu men selim el muslimune men jedihi, men lisanihi vë jedi. Thot muslimon, thot është aji i cili muslimon janë të urt nga goja ti, janë do më thonë të lirë dhe nuk pengohen nga goja ti dhe nga dora ti. Andaj du të kemi kujdes nga se talja me fejnë e Zotit Gjellëshanuhu e qëtë njeriu nga islami dhe e qëtë komplet njeriu nga feja dhe kësisoj këj njeri mund të dënohet e ka Allah me gjehnem për gjithmon. Dhe sasaj përket taubes apo pendimit të ati personi i cili ban hajgarë me fejnë e Allah të lartësuar, do e thom një fetva prej shekh apo prej djetarit të madh Salih al-Uthejmin rahmetullahi alej për djetarëve eminent në botën islame, ku thotë se në librën e ti, fi kitabi El Qawlul Mufid, fi shërh kitabit të tauhid, thotë, wa qad ikhtalef el ahli il ilmi fi men sabba Allahe au rasulehu au kitabah, hal tuqbel taubetuhu am la. Ky djetarë thotë se djetarët islam kanë ra në polemikë rrëth asaj se a i pranohet pendimi ati personit cili bën talje me Allahun dhe pejgamberin e ti dhe librin e ti. Thët dhe janë, ala kauleni, janë në dy mendime. Mendimi parë thët, enëha la tuqbel taubetu, bel juqtel kafiran, wa la yusalli alejh, wa la yud'a lehu bir rahme, wa hua mashhurun indel hanabil. Ky djetari madhë thët në këtë liber se mendimi parë djetarve thët është se ky njeri nuk i pranohet pendimi dhe vritet sikur se me qenë jo musliman, jo besimtar, murted, i dalon nga feja dhe nuk i falet gjenazja edhe nuk bëhet doa për ta me alshu Allah i rahmetin ndaj ti. Shikoni se qëfar dispozite kanë ardhë, kanë fol djetarët për atët cilët e shanë, për atët cilët vetëm bën hajgare dhe bën talë me pejgamberin e ti, me Allah në zogjel, me pejgamberin e ti dhe me librin e ti. Shikoni se qëfar dispozite e ram. E po ku jetë puna me barat e cili lufton kundre islami dhe qumë vetën musliman. Tën ditën lufton 24 ore, lufton fejnë Allah me tëna mjetet e mundura. Si me qu kitë njëri muslimanat he. Andaj për këtë shkak e këm patë arsyshme që ta sëqarojmë këtë tem njëre për gjithmonë, që mos talëmi me fejnë Allah, nga sa i cili talët me fejnë Allah, shikoni se që ka thonë djetarë. Du të vritët sikur i dalën nga feja, dhe nuk i falët namazin gjenazës, por hudhët në mëvend ku ka bërlëg. Thët edhe asë nuk bëhet lutje për ta, që me lëshu Allah e rahmetin dhe ti. Dërsa mendimi dyti djetarëve thët se, anëha tuqbel të ubetu, idhe alim në sidqahu, wa aqarra ala nafsihi bil khata wa wasafa Allah ta'ala bima yastahiqu min sifati al ta'dhim. Mendimi dy thot se i pranohet pendimi këtij njeriu pra i cili e ka fy Allahun pejgamberin e tij dhe librin e tij dhe ka bëhej gare, thot nëse e dina thot saktësisht thot pendimin e sinqert tina, thot edhe e pranon me thellësi nga zemra e tij gabimin që ka bë, thot dhe e cilësën Allahun e lartësuar ashtu qysh e meritonaj me cilësi të mira dhe me madhështi e madhron Allahun e lartësuar ashtu qysh e meritonaj mu madhru. Thot për këtë rastët këj mendimi djetarë thot se i pranohet taubja apo pendimi, për ndryshe nuk i pranohet pendimi këti njeriu. Andaj shikoni si çfarë dispozita ka feja rreth atyre njerëzit cilët talën me Allahun dhe pejgamberin e tij dhe librin e tij, por gjithashtu talën edhe me muslimant, talën me ata të cilët i falin 5 kohët e namazit,
Talën me ata të cilët i shikojnë duke shkuar në xhami, talën me motra muslimane të cilat i kanë shamijat në kokat e tyre dhe nuk janë sigur ato të cilat dalin më të gata i kanë xhepat e pantollave sesa pantollat që i kanë vesh. Ose dalin me lakuritësi të papamën ndonjëherë në trojet tona. Me to do të mutoll njëri, jo mutoll me një njëri i cili i bjen sejzë Allahut, me një njëri i cili po i pa dhe parët në rrugë nuk i merë nga frika ndaj Zotit, me një njëri cili munot me qu fejnë ti në vend, munot me qu obligimet të Allah në vend, se si, pse mu talë me kitë njëri dhe mi paragjiku njerëzit se marin pare përshkak qamijev të tyre, përshkak të mjekrave që i kanë, përshkak që fali namaz e kështu më rab. Gjitha këtu e në talë e me fejnë Allah, hajgarë me bo me fejnë Zotit Gjeleshanu. Andaj e pomë rëzik shmërin, e pomë se qëfar dënimi kanë ahtë ta njerëz. Andaj të kemi kujdes vlezër në deshën nga kjo gjë, nga se vëllahi kjo gjë nuk është hajgare, nuk ka hajgare me bo me fejnë e Zotë i Gjeleshanu. Kja kemi kujdesen nga se po ta folmi këtë gjë dhe mos të ndalojnë njerëzit nga kjo gjë, do t'jemi sikur se ata po të rrimi këta njerëz të cilët e përqeshin fejnë Allah. Jemi sikur se ata, po ti mos i pengojmë ta njerës të cilët e përqeshje dhe talën me fejnë Allahot, jemi sikur ata, kështu nga të regonë Allah në Kuran, këtë thëtë se, vë qëtë nëzëll alejkum fil kitabi, en idhe shëmihtum, ajati Allah ju këferu biha, u ju stëhze u biha, fa la të qërudu ma'hum, hëtta e khudu fi hadithin gajrih, innëkum idhen mithlehum, inna Allah, idhen mithlehum, inna Allah, Gjemi ul munafikina wal kafirina fi jahannam e gjemiha. Allah i lartësuar në ajetin 114 të surës Nisa në të regon qashtin e atyre njerëzve të cilët talën me fejnë Allahot dhe jetin si musliman në prezencën e tyre. Qka thëtë Allah? Thëtë më të vërdet, thëtë ne kemë zbritur në libër, thëtë ku ata të cilët bojnë talje, thëtë i kanë dëgju ajetet e Allahot, thët edhe nuk i kam besu ato edhe bojnë hajgare me ajetet e Allahot, thët kur se si mos hullë me ta, thët me një mezhlis, hëtë e khudu fi hadithin gajri, deri sa të ndrojnë mua betin, nga se pastaj thët, po u ule me këta njerëz, të cilët talën me fejnë e Zotit, nuk i besojnë ajetet e Koranit, talën me Koranin, me fjallin e Allahot, me pengamerin e ti, dhe me musliman thët, innekum idhem mithluhum, thët me të vërtet, thët ju jeni sikur ata. Andaj rrezikshmëria e këtij muslimani i cili ulet me një mezhlis apo me një vend që tallet feja e Zotit është shumë e madhe, duhet me çukit mezhlis mu largu pi këtij veni, gasin këtë vend ka dha kara hidhrimi i Allahut. E me një vend ku vjen hidhrimi i Allahut ka mundësi që Allahu t'i dënoj në atë moment këta njerëz, gasë i kanë mohuar jetën e Allahut, kanë bërë hajgare me Allahun dhe pejgamberin e tij dhe librin e tij dhe musliman. Andaj nuk lejohet me unëzme një mezlis të cilë talët feja Allah. Deri sa të largojnë këtë muhabet, të ndalojnë këtë muhabet dhe të fillojnë me bo muhabet tjetër, atër lejohet me unëzme. Për ndryshe, po ullu me një mezlis të tilë, jemi sikur se këta njerëzit. Allah thot, inna Allah gjemi ul munafikina ul kafirina fi gjehennem e gjemiha, thot më të vërtejt Allah i lartësuar, thot do t'i të bëj edhe munafikat, hipokritat apo dyftyrshat, por edhe ata të cilët nuk e kanë besu Allahun dhe pejgamberin e tij dhe Kur'anin familjart, thotë do t'i të bëj të gjithë së bashku në xhehenem. Gjithë së bashku Allah do t'i të bëj në xhehenem. Andaj e lutemi Allahun e lartësuar që këtë ders, këtë ligjërat që e majtëm për këtë shkak, për me i vëdësu musliman të cilët i thojnë vetit musliman dhe që tallen me musliman, tallën me fejnë e Zotit Gjeleshanuhu dhe tallën me pejgamberin e tij dhe me besimtarët të cilët i besojnë Allahut, ta kenë kujdes këtë gjë. Gjasë kjo gjë e çep njeriu nga Islami komplet. Pasi që i ka thonë vetit musliman, pra bari hajgara me Allahun dhe pejgamberin e tij dhe me besimtarët e nxjerr njeriu nga Islami. Andaj e pam të arsyeshme që këtë temë sot ta shtjellojmë, që të vëdësojmë një herë mirë dhe të kemi kujdes nga kjo gjë. E lutemi Allahun që gjithë ata të cilët na kanë dëgju, të kemë përfitu nga kjo ligjërat dhe nga këto fjalë dhe të mos tallen me njerëz të cilët e besojnë Allahun dhe pejgamberin e tij dhe mundohen që ta praktikojnë fenë e tij.
deri në devsin e arshëm, lusme Allahun e lartësuar që të na i pranoj vepra tonat mira, të në ndaloj nga vepra të këqia dhe të na bërë për atyre të cilët i qojmë urdhrat e ti në vend dhe të na bërë për atyre që na fut në gjenetën e ti në ditën e gjykimit, walhamdulillahi, rabbil alamin. Të ndëruar të gjuhës, dëgjuat hoqën e ndëruar Rushdi Buzukun dhe rëndësin apo rëzikshmërin ndaj paralajmërimit të personave të cilët tallën me fenë Allahut